Në qytetin e Shkodrës u zhvillua takimi i dytë final në kuadrin e Kupës së Republikës midis dy skuadrave, Besa e Kavajës dhe Vllaznia e Shkodrës. Besa e Kavajës hyri në fush me avantazhin e 2 golave, shënuar minutat e fundit të ndeshjes së zhvilluar në Kavaj, e cila përfundoi 2-0. Kjo i bën ata të ishin më afër fitores. Po kush do të fitonte? Besa apo Vllaznia? Kjo ishte pyetja që i mbajti në ankth 120 minuta me radhë. Mira e mira spektator që kishin mbushur shkallët e stadiumit Vojkushi të qytetit të Shkodrës. Po si u zhvillua ndeshja? Që në minutët e para shkodranët u hodhën në sulm të vendosur për të barazuar, ndërsa kavajësit mundohen të ruajnë rezultatin me një mbrojtje të ngjeshur, rezultat ky që do t'u siguronte kupën. Në minutën e 31 Vllaznia kurozon me sukses sulmet e saj të shpejta dhe të rrezikshme, penallti në portën e Kavajës. Gjuan Ragami dhe gol, 1-0. Shënimi i golit i nxit akoma më shumë lojtarët e Vllaznisë. Tani ata ndodhen fare pranë barazimit, ndoshta edhe kupës. Loja e parë nuk solli asnjë ndryshim në tabelën e golave. Rezultati mbeti po ai 1-0. Në pjesën e dytë të ndeshjes, kur mendoi se Besa e Kavajës do të ndryshonte variantin e lojës në mbrojtje, ajo përsëri bie në gabimin e parë. Kështu dhe këto 45 minuta të dyta të ndeshjes janë një duel i fortë midis sulmit vendas dhe mbrojtjes mike. Në minutën e 54 përsëri penallti për skuadrën e Vllaznisë dhe Ragami shënon golin e dytë të barazimit për ngjyrat e skuadrës së tij. Koha shtesë duher nga 15 minuta, mbeti për përcaktuar fituesin e Kupës së Republikës, por dhe kjo shtesë nuk solli asnjë ndryshim. Rezultati mbeti po ai, 2-0. Prandaj u deshën të gjuheshin nga 5 penallti në secilën portë. Gjytet e sakta në rrjet të Ragamit, si dhe një pritje e bukur e Ndojës, i cili me këtë shleu gabimet e tij në Kavaj, i sollën Vllaznisë së Shkodrës fitoren e Kupës së Republikës.